Mirë se erdhët në një video tjetër në kanalin tim dhe sot do bëjmë sfidën e make-upit me produkte 1 euro. Produktet një nga një se cilat kam zgjedhur. Nuk kam marrë primer apo krem për fytyrën sepse nuk e kisha shumë besën dhe kam marrë thjesht produktet e make-upit. Kam marrë foundation nga Huda Beauty, është ky këtu. Dhe do provoj më pas se si performon, është si në form stick, si në form buzëkuqi. Kam marrë një paletë, e cila është një paletë me konture dhe me blush, pa me bronzer dhe me blush, sepse këto nuk janë konture, është bronzer dhe blush. Me gjitha të tek paleta shkurt contour palette. Do të aprovim edhe këtë, se si do performoj në fytyrë. Paleta ka këto ngjyra këtu. Për të gjithë që më keni parë, këto produktin ka disa kohë që e kam marrë, por nuk e kam provuar asnjëherë dhe mendova që ta vendos edhe këto produktin në sfidë, pasi edhe ky produkti ka kushtuar 1 euro. Ka këto ngjyra këtu. Ky këtu është rimeli më i lirë që kam parë në një herë dhe ka kushtuar vetëm 70 lekë. Pra ky rimeli ka kushtuar 70 lekë dhe gjithashtu edhe peneli 70 lekë. Pra është ky këtu dhe këtu shkruan që është nga Anastasia. Pra do ta shohim se do të përfumoj edhe ky produkt në fytyrë, pra në pjesën e çapite. Për të qenë sa më transparente me këtë sfidë, unë kam marrë edhe furça. Janë furça Beauty set është për sy, për pjesën e... Pra nuk ka një furç për foundation, por besoj se do të marrë diçka nga furçat e mia. Do e shoh, në qoftë se mund të punoj edhe me këto. Në qoftë se nuk mund të punoj me këto, atëherë do të bëjmë pak hile dhe do të marrë një furç nga produktet e mia. Dhe këto janë furçat që kam bler. I bler në ngjyrë blu sepse më duken edhe të bukura, por dyshoj shumë tek pjesa se si do performoj. Për një produkt që kam shumë shpresë se do të jetë shumë i mirë, është ky produkt i këtu, është një gel, jo gel për vetulla, është sapun për vetulla dhe është ky këtu. Dhe për këtë mendoj që do të jetë i mirë, nuk e di pse kam këtë përshtypje, por do ta shohim se si do performojë gjithashtu edhe këtu. Nuk kam gjetur produkte, pra korrektor dhe kontur nuk kam gjetur, pra kam vendosur të blej vetëm blushin dhe bronzerin, dhe kam gjetur edhe produkte për buzët, kam gjetur dy lip gloss nga lipstick nga Kylie dhe një tjetër produkt i cili është për buzët si tip labeli. Produkti i parë që do të përdorë është sapuni i vetullave dhe do shohim se do të performojë dhe do të ngri vetullat me këto. Si pas mimikave që po bëhet i kjo videoja, sikur produkti nuk më pëlqen, por do të presim edhe pak që vetullat të thahen, të ngrihen dhe të shohim se si do duket. Ky produkti nuk e di akoma, 50-50 e kam mendimin, sepse nuk është se ndjen ndonjë ndryshim shumë të madh. Megjithëse vetullat i ka krehur, por nuk e ndjen akoma vetullat të ngrira, kështu që do presim edhe pak dhe do të vazhdojmë me foundation. Përpara se të vendos foundation, unë kam vendosur një krem të cilët e kam tek koleksionim, pra tek produktet e mia. Dhe do të vendosim edhe foundationin, do të marr një pasqyrë. Dhe do të vendos foundation. Do marr një nga furçat e mia, nuk është roz thjesht, e kam shkundur domethënë, është okay. Sepse nuk ai produkti, ajo furça që kisha nuk është për foundation dhe nuk gjeta një furçë foundation aty. Dhe do ta sfumoj. Duket mirë në kamera, por unë dukem si një fantazëm dhe nuk është as pak e sfumuar mirë, sepse nuk sfumohet mirë dhe fytyra më ngjit, siç e shihni, fytyra edhe morën produkt në dorë
Vetuat janë ngrirë ndërkohë, vetuat janë okay, kur produkti vetuat më pëlqej është se cilët produkt do t'i jap një notë. Pra nga 0 deri në 10, produkte vetuat merr notën 8 dhe fondatina merr notën 1. Thjesht ka bërë një mbulim, por është gjithë viza dhe nuk është asnjëherë sfumuar. Do të marr këtë fuçë nga fuçat e reja që kemi bler. Kjo gjithashtu vjen me një furç, por nuk bën asgjë këtë furçë, kështu që përdorim furçat të cilat morëm. Dhe me këtë furçë do të marr këtë ngjyrë këtu dhe do të bëj bronzerin. Do të shohim. Ok, kjo pas ka goxha pigment, por kjo nuk është furçë e duhur. Kjo nuk është furçë e duhur dhe nuk mund ta sfumoj për sipër, por do të bëj më të mirën. Përgonë do të marrë një pasqyrë, sepse po shkrim të pasqyra që kam. Dhe kjo pse është një bronzer, e kam përdorë si bronzer. Nuk po dija se ta përdorë këtë furqën për të sfumuar, sepse nuk po sfumon asgjë. Mbase do marrë një e të në furqë që kisha, ndërkohë që foundationi vazhdojnë të duke ta konë keqë, sepse është gjithë viza në fytyrë. Edhe me Beauty Blender e kam bërë dhe vazhdon të jetë kështu. Po mundohem ta sfumoj të paktën kështu, por kjo furçë nuk bën për sfumim. Nuk e di se çfarë roli ka kjo furçë. Okej, pak e sfumuam, edhe pse nuk është metoda dhe teknika më mirë për të sfumuar, duhet të jetë gjithmonë kështu sipër, por kjo furçë nuk sfumon. Me të njëjtën ngjyrë, sepse kjo është ngjyra më kafle të themi, do të vazhdoj edhe nga ana tjetër. Pra, kjo korrektori, pjesa e konturit po ngjitet shumë në lëkurë, sepse foundationi nuk është thar akoma, është shumë keq pjesa foundationit. Do marrë sërish nga kjo fondatina, që qas pak e mirë, dhe vendosi bazë në pjesën e syve, sepse nuk kemi produkt tjetër. Da vendosi bazë në pjesën e syve dhe do të vendosi edhe një eyeshadow. E pastrova të fuqim, sepse për paletë do të përdorim këtë paletën këtu. Do të marrë këtë ngjyrën roz për të lehtë, e cila lëshon shumë produkt, si që shihni, mund të afërkam këtu. Lëshon shumë produkt dhe gjysma produktit nuk ngelet, por do të punojmë edhe me këtë fuqim. Do të marrë këtë paletën e cilë është paleta ime preferuar, që kam në koleksionin tim të paletave, dhe do të përdorim vetëm pasqyrën. Do të shohim në qofë se ka pigment, të pak të ketë pigment, në qofë se kjo s'ka pigment, mësën kjo është një fuqë e drejtë, si që e shihni, dhe nuk mundëm të bëj të sfumoj në këtë teknikën që është e dura, por do të sfumoj këshu. Kjo nuk është teknika duar sfumimit, por nuk kemi zgjidhje tjetër sepse nuk kemi fuqat të tjera dhe nuk dua të marrë sërish nga fuqet e koleksionit tim, pasi më pas do të quhet sikur kam bërë me hile. Do të marrë edhe pak nga kjo ngjyra roz këtu dhe do të vendos këtu. Kjo ngjyra nuk ka pigment pak, por do të punojmë mja këshme të, sepse ka ngjitet dhe më thënë më shumë, sepse është fondatina e akoma duket fondatina e patharë, me gjithë se ka shumë po që e kam vendosur, edhe duket sërish më ngjit lëkura, do më thënë, por do të punojmë kështu. Vendose edhe në anën tjetër, do mundom të vendosa më shumë produkt. Ja se që është një ka filluar që të nxjerr shumë pak pigment. Do të marrë edhe këtë penelin, si që shihni është një penel i cili shkuar është nga Anastasia, i cili ka kushtuar 70 lekë dhe është një imitim i produktit. Dhe si që shihni, produkti ka një aplikues jo shumë të mirë, sepse si që shihni nuk e bën punën si duhet, por vetëm thjesht ka ngjyrë dhe për këtë do punojmë. Këtu kam një rimel 70 lekë nga Anastasia,
i cili shkuan Anastasia dhe është shumë i lirë, është paneli më i lirë që kam marrë ndonjëherë. Por ky paneli më duket se ishte tharë dhe ishte bosh, sepse siç e shihni nuk ka asnjë ndryshim dhe nuk ndjer as pak produkt. Nuk ka asnjë ndryshim tek çerpikët, pjesa vetëm pjesa vetëm pëlqen. Dhe ngjyra pak që e ka dhënë pjesës së syve, por rimeli, foundationi dhe të gjithë pjesat tjetër nuk janë shumë mirë. Me këtë paletë sërish, sepse nuk kam paletë tjetër, do të vendos blushin dhe mendoj që të përdor këtë ngjyrë këtu. Si blush dhe pak nga këtë ngjyrë këtu. Do t'i bashkoj disa ngjyra së bashku dhe do të shohim se si do të duket. Blushi nuk është shumë bukur. Edhe pse, si që thash, kjo furqa nuk më lejon shumë. Blushi nuk është shumë bukur, edhe pse kam vendosur pak shumë. Por se ishtë atë të tregoj që këtë produkti është për blush shumë mirë. Si fillim do të përdor këtë, e cila është nga Kylie. Shofim kjo që është 70 lek, do shofim në qovë se do të këtë ngjyrë. Ok, ngjyrë pasta, më ka një arumë shumë të keqe. Ky do thonë në kohë që po lëvizet po shoh këtë panelin që nuk është as pak i bukur, por shkak se aplikuesi siç e thash nuk kishte as pak i mirë dhe nuk më linte mundësi që unë të bëj një panel shumë të mirë, por ka shumë e tharë dhe mezi po shumë pigment. Produkti fundit është ky produkt i cili un kam pak frikë ta përdor, por do ta përdorim. Se nuk e di se si do të kombinohen të gjitha produktet bashk. Okay, dhe tani jam live. Kojnë buzët këtë produkti. Me zi po pres që të përfundoj videon dhe të fshim këtë make-up, sepse nuk mund të adorë një ftyrë. Buzët po më djegin shumë, dhe duke të kërëm në kësus 5 djegës dhe buzë. Dhe, do të tregoj edhe njëherë, po flasë në mënyrë e të që dishur përshkak se po më djegin buzët shumë. Fondatina një fail, pra yes or no, dhe vendos një no, nuk ja vlen fare. Bronzeri, pjesa paletës, e cila kishe vetëm blushin më pëlqej, që të vendos një yes për blushin, edhe për pjesën e syve. Paneli një no, as pak i mirë. Pjesa gjelit të vetove një yes, dhe buzëkuqet e kalit një no, dhe produkte që po më ndjekin tani buzët dhe më flas shumë çuditshëm një no. Faleminderit që dua të marr deri në fund të kësaj videoje. Po më ndjekin shumë buzët që thash dhe dua ta përfundoj me një herë videon dhe do shihemi së bashku në videon e radhës.